Për ata që kanë besuar dhe kanë punu punë të mira, ulaik lahum jannatu adnin, për ta janë gjennetet të cilat do të jenë në to për gjithmonë, la ilaha illallah. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا أولئك لهم جنات عدن تجري من تحتهم الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ويلبسون ثيابا خضرا من سندس وإستبرق متكئين فيها على الأرائك نعم الثواب وحسنت مرتفقا. جنيت Gjennet në aspektin gjuhësor, në gjuhën arabi, bie kopsht. Me lule, me lumej, kopsht të sapi. Kopsht, me pen, lëj, lëj, që njëri ju knaqet kër e shesi unë i tina. Allah i madhruar, aje dhe mentalitetin tënë, trunin tënë, sa në e kapën neve. Kur dënë Allah me në aspegu, dhe që ka qashtë e më sheft, dhe ne nuk mund të perceptojmë, në sjell diçka të kësaj dënjaje që me në afrue sa do pak formen apo të kuptuarit e saj që ka përdo në Allah me në rëfy apo me në dëftu. Allah pra përdor për gjennete emi në kopshteve të dënjas që në sytë njeri ju dhe në veshtinë, në mendje tinë automatike se të përmen gjennete, gjennet, kopsht ishkon mendit e qka e bukur, lule, natyre bukur, pëmë bukura, gjitha sen qka është e bukur. Ani pse, s'ka sen dënjat kësaj dënjaje, që është njëjtë si kurse në ahiret. Por sa do pak njëri ju me mujtë me perceptue atë mirë të madhe që ka pregadit Allahun gjenet, si kurse ta anë në gjehnemet apo e zjermit. Zjermi zjermo, fjalla zjerm, termi zjerm, zjerm. I ahiretit edhe i dunjas, por kërkon si e njëjtë. Pra dhe kopshtet e gjenetit, në këtë dunja edhe në ahiret nga ana gjyqësore, pa përputhen, por nga realiteti si e në kërkon njëjtë. Në këtë dunja, vjen dim në thanë dhe prishën krejtë shkunën. Bojnë pëmëtë një herë, zbojnë mu. Që e pëmë shtakon aty ma shumë të si vetë s'ka buheq, ose i bën 5-6-15 edhe gjysa binti që të jera në tokë. Sknaqesh me të gjithë, hargjohën, vdesin, e në gjenet pa thëtë Allahu ju, kopshët e gjenetit, janë në vazhdim shmëri, ato nuk ndërpriten, ato nuk hargjohën, ato vazhdojnë, sa të vazhdojnë jetë, a jetë nuk ndërprehet, edhe ato nuk ndërprehen asnjëherë. Të gjrimin të htihimul enhar, dhe nën ta e cin lumenjit, nën palatet e tyre e cin lumenjit, sepse synin njeriut knaqet kur ka dhe lumenjit, uj. E lumenjit janë 4 loje, uj, lumenjit prej mjalte, lumenjit prej vere, edhe lumenjit prej qumshtit. Ju hallon e fiha min esavire min dhehebin, dhe atyre u veshet stoli, si qafore, po edhe ndurë, si farraf, prej arit. Në gjennet përdorëm ari edhe në mashkujt. Për dere sa në këtë dunja, është haram për mashkujt, muslimon është halal për gra. Në gjennet jemi të barabart, edhe në burat edhe grat, kemi stoli prej arit. Ju hallon është të njëtë në qafë, të njëtë në dorë, bukuri, rathë, stoli, prej arit. O jelbesu në thjabën khudra dhe veshin ata tesha të
desha të gjelë për ta. E pse të gjelë për ta, kanë thonë në lemojnë se të përshë ma shumë synin të të flenë ma shumë. Me qenë ma i knasën synin këtë me të përshu ma shumë. Dhe veshin desha të gjelë për ta, me nësëm dosin, ma ista barakin, prej me ndafshit, lojt me ndafshit të dyja të janë. Muttekiin fiha ala al-araik dhe ata ulen fetelet rrek edhe knaqen aty e bojn laf e mohabet me zveti kur s'ju hargjohet lafi as mohabeti as nuk lodhen as nuk mërziten as nuk dërshprohen la ilahe illallah për knaqen pejt mirave të madhët Allah një me thawab. Sa është problemi mirë është ai. Këpa dikush kur thët, kam pregandit një surprizë për ty, të thua hajtë kalzëm, hajtë jasë kalzëm, hajtë kalzëm, ja jasë për kalzëm. Kalzëm pa është zëtët, oh me dit ti, që ku pregandit për ty, ty të bëm koreshtarë tani. Oh, ku të kalzëm se plasa. Estë kalzëm, ta lenë surprizë, kur të shesh, këshojnë kamët. E Allahu të bare këve tala, në këtë fërpët një e me thëva, ah, sa është problem i mirë është taj. Pra, sikur se përdo me në thonë Zotë me meni tem, sikur se përdo me në thonë Allahu, anë pëse më poa përshkruj këtë formë i juve, por ju prapë se prapë nuk kini me mundë ta imaginani dhe ta përceptani këtë formë të jetesis, të shijimit të knacive në gjenet, derës ata shenë në realitet, pra të arsye përdo të ah, sa se vapë i mirë, a sa është problem i mirë, është ai që kam përgaditur për ju. Wa hasunat murtafaqa, dhe sa shoqëri e mirë është ajo në xhenet. O Zoti. Allahu na mundsof xhenetin ya rabbel alamin. Allahu na mundsof me qëndruhet fort në rrugën e Allahut, në rrugën e xhenetlive. Allahu na ruajt prej çdo të lige dhe çdo sherr ya rabbel alamin. Allahu na forcoft në din. Allah na bëf që tjetojna me këtë Koran. E ta shiojmë ambelsiren e këti Koran. Allah na forcoft në din, ja Rabbel Alemin, veçan ti kur ka stohit ndryshmet të cilat fryen. Allahu na ruaj prej shere gjithë dëshere. Na mëndsoft Allahu që të bohemi qelsa për të mirë dhe dry për të keqë. Allah na bëf për atyre të cilat e përhapen këtë Islam dhe bohen sebep dhe shkak që edhe njerëzit tjerë me udhëzue dhe me shiju këtë knaci që jemi duke shijuar në ndinin Allahu Azza wa Jall. Allah na mundsoft me dek me fjalën La ilahe illallah. Fjala jonë e fundit me qenë fjala La ilahe illallah. Allahu na lehtësoft llogarinë natën e vorrit, na zgjeroft vorrin, na ndriçoft vorrin, ja Rabbel Alemin. Na boft Kur'anin shoqërues ton sa të jemi në varreza. Në bëhët Koranën argument për një ditën që kemë me dalë paratë madhët Allah, Azza wa Jall. Allahumma amin, Allahumma amin.